Zonjat dhe zotri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në intervistën e ditës në Syri TV dhe Syri.net. Bashme në studio ditën e sot më është antari kryesisë së Partisë Demokratike dhe kreu i marrëdhënieve i departamentit të marrëdhënieve me jashtë, zoti Kreshnik Çellaku. Zoti Çellaku, përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën, është për kënaqësi. Atëherë po nisim njëherë bisedën tonë, pasi Partia Demokratike ka ndërmarrë një nismë duke publikuar dokumenta për kryetarët të bashkisë të Partisë Socialiste si të prekur nga ligjit e kriminalizimit. Dhe nisim me zotin Valtrin Pietri në Shkodër dhe sot ka publikuar dokumentat e tjera në lidhje me kryetarin e bashkisë së Vorë, zotin Agim Kajmaku. Çfarë po ndodh me kryetarët e bashkisë së Majt? Çfarë po ndodh? Nuk është çështje më se ndodh dhe nuk janë më tani më jo vetëm për ne, po besoj për gjithë publikun, një gjë është e qartë. Këto fakte nuk janë më rastësira apo aksidente apo ngjarje për çudi. Edhe ky rast, edhe rasti i Valtrin Pietrit, por dhe rasti i ministrave të akuzuar për trafik droge, dy ministrave të brendshëm të Ramës të akuzuar për trafik droge, rasti i drejtuesve kryesor të policisë shtetit, rasti i 19 deputetëve të rilindjes, rasti i disa të tjerë qindra zyrtarëve të përfshirë në trafiqe ndërkombëtare droge dhe afera kriminale, është dhe vlen për të provuar vetëm një fakt. Qasja e asaj që quhet rilindje, që është sekti që sot drejton qeverinë dhe praktikisht dhe partinë që quhet majorancë Partisë Socialiste, ka një marrëdhënie simbiotike të njësuar, të projektuar me kontingjente kriminale në vend. Jo kontingjente kriminale, vetëm individ kriminal, sigurisht edhe ta, por hapi është edhe më i madh. Fakti se i gjem njerëz në lidhje me krimin organizuar në vend, në parlament, në qeveri, në ministri, në bashki, në drejtori, kudo, tregon se ka një projekt të mirë menduar të Edi Ramës, qeveristi, grupit politik sektit të mund cilë e drejton Partinë Socialiste dhe qeverin, për një marrëdhënie ndërveprim me krimin organizuar. Po të shikoni çdo manual në botë, nga Italia, fshinje që ka eksperienca më dhaja, por dhe vëndet tjera që kanë vuajtur nga fenomene tila në gjashme, asë më shumë, asë më pak, kjo është provë e mafjes. Thot, Shqipëria drejtohet sot nga mafja. Mafja, si më zhdo manuali ndërkomtar, daqë kriminalistik, daqë politik, është bashketes, ndërveprim, koordinim i krimit organizuar me pushtetin politik. Asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Këto janë të gjitha pjesë që dalin në mënyrë të një pasnjëshme në varësi të akuzave. Të gjitha akuzat janë bërë nga opozita dhe nga Partia Demokratike. Kjo e këti tipit Vorës është e radhës. Nuk besoj ka përcjone fundit, si kundër sigurisht nuk është e para. Të gjitha janë prov e një fakti, të cilit tani më e thonë ndërkombëtarët, e thotë opinioni publik, ata që munden, ata që kanë kurajnë dhe lirin të thonë, në Shqipëri qeverisë një strukturë mafioze, një ndërlidhje e krimit organizuar me pushtetin politik. Kjo po ndodhë Shqipëri. A ka Partia Demokratike një database për kryetarët ose personat që janë antarët e Partisë Socialiste ose drejtora, deputet, të cilët kanë lidhje me krimin organizuar? Partia Demokratike ka ndjekur, e ka shpalur një ndër flamujt e saj më kryesor të betejës, dhe besoj beteja Partisë Demokratike në 6 vite opozit e provon këtë. Ka qenë pa tjetër që ka informacione kemi të bolshme, informacione të vinë nga shumë burime, qytetarë, njerës ndeshën administratës, media, agjensi partneret huaja, pa tjetër, dhe pa tjetër jemi në një proces shumë të kujdesshëm verifikimi në të këtyre rasteve. Duhet ju rikthej në vëmendje një fakt, në base publiku e mërë të mirë qenë, por kini parasysh që nga dita e parë në opozitë, çdo akuzë që ka bërë Partia Demokratike, në raport sidomos me këtë fushë, me përfshirjen e këtyre elementëve kriminal në strukturat larta të pushtetit, asnjë e tillë nuk është provuar e pavërtet. Pra Partia Demokratike është gjithashtu shumë e kujdesshme për të njohur në thellësi apo hetuar në thellësi këto raste dhe nuk ka folur kurrë pa patur provat mrapa dhe çdo akuzë që ka bërë është provuar në të njëjtën kohë apo pak më vonë si e vërtet. Në këto 6 vite sfidoj çdo në opinion të më citojë të kundërt në kësaj që po themun. Pra, çdo akuzë që Partia Demokratike ka bërë në publik, ka akuzuar, është provuar e vërtet. Disa me mbështetje, ndikim, presion ndërkombëtar është arritur të ndëshkohen apo të korrigjohen, por shumë e shumë të tjera janë ende të pa prekura.
Kjo tregon se faktet nuk janë sporadike, nuk janë individuale, bëhet fjalë për një fenomen jashtëzakonisht rrezikshëm për Shqipërinë, për sigurinë e saj kombëtare, për sistemin politik në vend, ndërthurja e mafjes me pushtetin politik, është një format më të dëmshme të fateve të një vendi, të liristi, sovranitetit të tij dhe të standardeve demokratike. Dhe ne jemi në këtë situatë ne. Duke qëndruar te pjesa e përfshirjes së strukturave kriminale me politikën. Dosja 184 është larguar tashmë nga prokuroria e krimeve të rënda duke shkuar në prokurori për hetim në prokurorinë e Tiranës. Si është e Partia Demokratike këtë lëvizje? Është pastër një operacion mafios. Pastër, ja, po dhe po të merrni ngjarjes fundit të me dosjen 184, është një operacion i pastër mafios. Po të shikoni historinë e mafjes dhe betejën kundër mafjes në Italinë fqinje, betejën e Falcones, Borsellinos, kundra krerëve të mafjes dhe gjithë klasës politike që, apo grupe politike që mbështesin, është absolutisht e njëjta gjë. Është një përpjekje e qartë e prokurorisë, e cila nuk është më prokurori e këtij vendi, funksionon si një strukturë e pushtetit, si një strukturë e partisë së kryeministrit, si një lev e realizimit projekteve politike të kryeministrit. Praktikisht çfarë bën? Morën mbas 3 vitesh dosjen, që përpoqen ta bllokojnë, ta prishin, ta çorentojnë, ta harrojnë dhe më radh, marrin tash e dërgojnë në një prokurori tjetër, një prokurori kur rastësisht, po nuk ka rastësi më këtu, drejtohet nga një ndër familjarët e të akuzuarve direkt në dosje. Pra në ka një operacion mafios të pastër, të radhës, as të parin, as të fundit, të kësaj qeverie, të Ramës dhe njerëzve të tij, për të shmangur këto hetime kaq të rënda, është pikërisht ajo që ndodhi që ka ndodhur së fundi me transferimin e dosjes 184 nga krimet e rënda te prokuroria e Dibrës. Imagjinoni sa e rëndë është situata, sa që pikërisht për këtë dosje, Edi Rama sot ka gjetur kurajon të sfidoj fare hapur dhe qëndrimin zyrtar të Departamentit Amerikan të Shtetit. Duhet kujtoj këtu intervistën dhe prononcimin e Zotit Palmer në fund të qershorit këtij viti, ku duke u referuar dosjeve 184 dhe 336, mos gaboj? 339. 339, falni. Citojnë në mënyrë drejt për drejt. Këto janë akuza serioze, kërkojnë hetim serioz, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të qëndrojnë mbrapa, do të kërkojnë hetim dhe gjykim në mënyrë transparente. Imagjinoni ku mbrin halli i madh apo paniku i madh i Ramës dhe grupit të tij kriminal apo politik, sa arrin bën një sfidë hapur. Kjo është një sfidë e hapur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë nuk e di dhe s'mund të vi bas se si do të reagojnë amerikanët mbas kësaj sfide të hapur që i bëhet për një gjë eksplicite të shprehur nga natyra. Ngjarjen do ta shikojmë në ditët që vijnë. Por fakti është se pikërisht dosja 184339 që ishin si thua thelbi i krizës gati po shkon tani më një vjeçare në vend, këto ishin përgjimet e provuara, implikimi i pushtetit në blerjen dhe vjedhjen e grabitjen e votave, është thelbi krizës në vend. Imagjinoni kjo qasje e kryeministrit të vendit, drejtuesit politik Majorancës, me pikërisht atë që është kauza kryesore, thelbi kryesor i krizës politike në vend. Merr dosjen 184 e çon në prokurorinë e Dibrës, ta hetoj një familjar i të akuzuarve dhe praktikisht u bëhet nul. Ka dhënë. Imagjinoni çfarë bëhet me historinë e Dakos në Durrës. Departamenti, sekretari i Departamentit Amerikan Shtetit e shpalli me deklaratë zyrtare person non grata atë dhe kret familjen e tij. Dhe imagjinoni çfarë bëhet me dosje? Ku është ai jetim? Imagjinoni se çfarë situate surreale jemi, por po aq të rrezikshme për sigurinë e vendit, patjetër sepse mafia në drejtim të vendit cënon sigurinë kombëtare. Cënon palidhur standardet demokratike dhe është një ndër ngjarjet më zeza që i kanë ndodhur Shqipërisë mbas viteve 90. Është pikërisht kjo situatë që ne po jetojmë vetë ditës. Duke marrë precedentin e dosjes 184, pritet që të ndodhë njëjti skenar ose e njëjta gjë edhe me dosjen 339. Unë patjetër me këtë precedent frikë kam, shqetësimi qëndron në personale, unë pres edhe gjëra të tjera, dhe s'duhet të bëj Kasandrën këtu, por po të shikoni sjelljen mafioze, prapë i referohemi Italisë. Fqinje, atje ka patur ngjarje dhe shumë të rënda, të goditjes mafjes dhe politikës kundra atyre që guxonin, të sfidonin mafjen dhe politikën, të hetonin, e dini fatin e prokurorëve Falcone, Borsellino, e dhjetra të tjerë gazetarëve, oficerëve policisë të ndeshëm, cilët vendosen të luftojnë kundra mafjes. Në Itali ka patur edhe likuidime. Për fatin e mirë, jemi ende
pa në i lajmë në këtë fush. Por, pa tjetër po, kërstime ka patur. Kolektu e gazetar, njerës që kanë folur, janë kërstnuar, janë shantazhuar. Kështu që prej modelit të operimit mafjes në politikën, çdo gjë pritet. Pritet pa tjetër dhe me 3-3-9 njëta. Gjë mund pritet në ngjarje tjera. Çështja është që opinioni dhe, s'po them aktorët, por çdo vullnet politik në vënd, qof parti, qof individ, që kanë vendosur brenda vetes të shpallin luftën kësaj të keqe, është momenti për të menduar, për të reaguar, për t'i vënë bllok, sepse nuk bëhet fjalë më fati një individi, bëhet fjalë e ardhmja e Shqipërisë për të paktën 2 dekadat me radhë. Instalimi i mafjes, ndërlidhjeve të krimit organizuar me pushtetin politik është një kancer për Shqipërinë e nesërme. Mbasi kjo sot mja, ne jetët tona, ditët tona, po i kalojmë me këtë betejë. Por çdo kush duhet mendoj, para se të zgjedhë të hesht apo të reagoj, duhet mendoj për nesër, për fëmijët, për të ardhmen. Instalimi i një pushteti mafioz në qendrën politikës është një keqje që do t'i prek të gjithë, pa përjashtim. Është vetëm çështje radhe. Dhe prandaj është dita për të reaguar. Patjetër ne si opozitë kemi mision dhe detyrën kryesore, por çdo individ duhet bëjë një zgjedhje brenda vetes. Do bashketoj me këtë mafje, apo do t'i kundërvijet se mafje, në cilën formë këdoj. Por, nga në tjetër, kryeminist Rama e trumbeton fort reformën drejtësi, duke thënë se reformën drejtësi do endaj shapin nga sheqeri me po të bëjmë një krahasim. Rama është... Si e cilëcon ju këtë reformë? Rama është një ndër njerëzit t'jemi qartë. Unë jam bëj pjesë e njerëzit që mendoj që Shqipëria ka patur, ka dhe do të ketë një nevojë etike për një reformë të drejtë në drejtësi. A është e drejtë kjo që përndodhë sot në reformën drejtësi? Çfarë ka ndodhur me reformën drejtësi, kanë patur një përpjekje titanike, do të thoja, të Ramës dhe njerëzve të ti, për ta kapur reformën drejtësi. Dhe në rast se Shqipëria ka nevojë për një reformë drejtësi, është po aqe etike që kjo drejtësi tjetë e pakapur, e pavarur dhe paanshme. Një drejtësi e pavarur, e paanshme, e pakapur, është garancia e vetme se në këtë vend mund të ketë drejtësi. Në rrasë se në mbulesën sloganet e reformës në drejtësi, zhvillohet një operacion praktik, gjithashtu mafiosë, për ta kapur reformën në drejtësi, pavarësisht aktorët që të ndikojnë, të ndimojnë, të favorizojnë në këtë gjë, është po aqe rrezikshme se sa të mos kemi drejtësi fare. Kështu që edhe në planin e reformës drejtësi, Shqipëria është para një sfidë të fortë. Reforma drejtësi është etike për vendin, por reforma drejtësi, që drejtësia të jetë drejtësi, duhet të jetë e pavarur dhe pa anshme. Një drejtësi që anon nga një krah, nuk është më drejtësi, është një kamzhik i pushtetit kundër shtarëve të tij. Unë falenderoj, por gjithashtu duke qenë se vjen edhe antar i kryesisë Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, ka anoncuar që në shtator do filloj edhe aksioni opozitar. Çfarë pritet të ndodhë? Shikoni, pa tjetër, shenjat janë të qarta se, e kam thënë shpesherë, që shpesherë sjellën e opozitës nuk e përcakton, opozitët janë dënuar të mos e përcaktojnë si një akt të pavarur. Një opozitë reagon si që reagon majorancës, sepse për këtë punë është opozitë. Shqipëria është mbërthyer në një krizë të rëndë politike. Pa tjetër një krizë, kriza politike do zgjidhje. Ka një pjesë opinionit publik që efton zgjidhjen e kësaj krize në dialogun, komunikimin, po çat keqe ka, po ja, po ulemi, po rregullohen disa gjëra. Ka dhe shumë ndërkombëtar që e mbështesin këtë gjë në mënyrë të sinqertë. Por më thoni si mund të ketë zgjidhje me dialog, me standard evropian, një krizë e tillë? Ku në thelb të kësaj krize duhet ju kujtoj se ishin pikërisht provat e qarta, me zë figurë provuara, nga përgjime zyrtare të autorizuarat prokurorisë gjykatës, mbi vjedhjen, operacionin e vjedhjes dhe grabitjes votave, bazuar në dy dosjet, 184-339. Shikoni çfarë sjellje zhvillon qeveria, pushteti, me njërën nga dosjet që ishte në thelbin e kësaj krize. Nuk ka minimumin e reflektimit. Minimumin, sepse që të kesh një vullnet të zgjidhësh krizën, duhet të shohësh ku qëndron thelbi kësaj krize. Dhe thelbi kësaj krize qëndron te pretendimet e opozitës, dhe jo vetëm, se zhvilluar një operacion politik i blerjes votave me krimin organizuar. Dhe minimumi i qasjes parë që qeveria për të zgjidhur krizën duhet të avanconte, po të themi edhe po të kishin një reflektim, do të ishte mbajtje qëndrimit ndaj këtyre akuzave. Shikoni çfarë ndodh me thelbin e krizës, me argumentin kryesor, një ndër argumentet kryesore si ka nisur kjo krizë, dosjen 184. Nuk ka asnjë reflektim, në të kundërt, ka një përpjekje mafioze
për ta fshehur, për ta xhbër, për ta mbyllur këtë histori, që e bën edhe më të rëndë qendrimin, e bën edhe më të rëndë implikimin politik të qeverisë Ramës dhe Diramës direkt në këtë dosje. Si mund të ketë zgjidhje të krizës me dialog, kur njëra palë, jo vetëm që nuk reflekton mbi krimin që ka bërë, po vazhdon ta thelloj atë. Kështu që sigurisht qasjet dhe sjelljet e politikës së Partisë Demokratike do të jenë objekt diskutimi të forumeve të Partisë Demokratike kur do të mblidhen, por unë mendoj me shenjat që sot Rama po jep, për ditë po jepen, nuk ka asnjë shans, asnjë gjasë që kjo të zgjidhet me dialog, me mirëkuptim, me tryeza, sepse është e pamundur, nuk mund ulesh në tryezë me një vrasës, ndërkohë që minimumi s'ke një akt reflektimi nga e këtyre vrasësve politik të votës lirë, si që janë manipulatorët, me në kryet e Ramën të dy dosjeve të mëdhaja që është thelbi krizës politike në vend. Që nuk parashikoj një klim të zbutur për kundrazi opozita dhe qytetarët sot kanë edhe më shumë argument, kanë edhe më shumë mbështetje në ndërgjegjen e tyre, Por po e them ndër tjetrën dhe mbështetjen ndërkombëtare, sepse ju a rikujtoj, nuk e përmenda pa qëllim deklaratën e zotit Palmer, profesorit të lartë Departamentit Amerikan të Shtetit, lidhur me dosjet 184 dhe 339. Janë akuza serioze, kërkon hetim serioz, kërkon dëshkushmëri, kërkon transparencë. Në të kundërt ndodh diçka ekstremalisht tjetër. Pra, përveç se një reagimi të opozitës shqiptare, qytetarëve, që s'ka pse të jenë me apo opozitën, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka sot duhet bërbash çdo kush që vendosit thotë jo mafias, ka patjetër edhe një mbështetje ndërkombëtare, e cila gradualisht un kam besim do të fillojë të bëhet edhe më qartë, do bëhet edhe më ndëshkuese për këtë operacion. A do të ketë zgjidhje të krizës? Mendimi im është se nuk mund të ketë zgjidhje të krizës pa dhënë kushtin dhe shenjën kryesore, ndëshkimin e personave, personazheve, grupit politik të përfshirë në këto dy dosje. Dhe në këto dy dosje janë të përfshirë në mënyrë eksplicite, të provuar dhe me publikun gjithë kasta kupola qeverisë dhe e Partisë Socialiste. Edi Rama dhe gjithë obori ti ngushtë politik. Po cilat do jetë skema që do të ndjek Partia Demokratike për të arritur këtë përfundim? Çdo opozit ka vetëm kur çdo rrugë mbyllet ka vetëm një rrugë, që është rruga populli, njerëzit, mbështetja, protesta. Edhe më fort, edhe më insistuese sa to kanë qenë në këto, se siç kanë qenë në këto 6-7 muaj që lën pas. Është qartë, por ndërhyrja ndërkombëtare, ato janë zgjidhje krizës. Unë mendoj që ndërhyrja ndërkombëtare ndikon në zgjidhjen e krizës, pasi deri në këtë moment, siç e thatë edhe ju, keni një mbështetje nga ndërkombëtarët, por nga ana tjetër është shkruar ideja që ndërkombëtarët mbështesin vetëm qeverinë, çdo qeveri shqiptare. A ka Partia Demokratike mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian? Çdo qeveri, ta nisim nga ajo që thotë më parë, patjetër çdo qeveri dhe çdo profesor diplomatik në një vend punon me qeverinë. Faktin që punon, sepse me qeverinë ka marrëdhënien e përditshme, dokumentacione, komunikime, projekte ndryshme. Dhe fakti që çdo ambasadë, çdo profesor diplomatik i çdo vendi tuaj, të vogël apo të madh në Shqipëri, punon me qeverinë, do të thotë se mbështet qeverinë. Këtu bëhet fjalë për një qasje që aparati propagandës së kryeministrit Rama ka investuar fort ta manipulojë në vend. Ku flasim për mbështetje, unë nuk, duke qenë se kam një eksperiencë diplomatike, arrit qartë të dalloj çfarë është mbështetja e asaj që quhet në Shqipëri faktorit ndërkombëtar. Mbështetje apo jo, përcaktohet nga politika e qeverive. Dhe politika e qeverive pa tjetër, në rrath të parë, bëhet me deklarimet publike zyrtare të institucionet, misilit të jashma për qeverive dhe dhe përkatse, ka shi një shtetit. Pa tjetër, bëhet dhe me qëndërimet diplomatëve në vënd. Duhet kemi kujdes, jo çdo intervjis diplomati është qëndërimi i vëndit që e përfaqëson. Një diplomat e ka lirinë edhe hapsiren për të dhënë tone të ndryshme apo më të lehta një qëndërimi në varësi të bindjes ti simpative apo antipative. Dhe këtu ka hapsirë për të luajtur. Dhe pikërisht në këtë hapsirë, propaganda e perfekte e Ramës ka gjetur terrenin për të kapur elemente të ndryshëm këtu apo aty, për t'i përdorur, për të manipuluar opinionin dhe për të dhënë këtë pamje që është ekstremalisht e kundërt. Në rast se doni të shikoni qendrimin e Shteteve Bashkuara, i cili është partneri më i afërt, kryesori, strategjik, i rëndësishëm i Partisë Demokratike, sigurisht dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, po të shikoni në qëndrimet, ju lutem, futuni në faqen zyrtare Departamentit Amerikan Shtetit, për fatin e mirë diplomacia amerikane shumë transparente, Departamenti Amerikan Shtetit,
për të gjithë vendet e botës, përfshirë dhe Shqipërinë, në çdo vit nxjerr të paktën 5 ose 6 raporte mbi ecurit problematikat e vendit saktuar, pra në fushën e respektimit drejtave, në fushën e respektimit të lirive të ndryshme, ekonomike, medjave, politike, me radhë, luftën kundër krimit, korrupsionit. Shikoni të gjitha raportet që kanë dalë në mënyrë zyrtare nga Departamenti Amerikan i Shëndetit për Shqipërinë, janë një katastrofë në përshkrimin e gjendjes aktuale të Shqipërisë. Lidhjet krimit të organizuar me pushtetin politik, korrupsion në nivelet skandaloze, trafiku i drogës, problem për gjithë kontinentin, marrëdhëni me trafiqe ndërkombëtare droge deri lidhje me organizata terroriste. Në raport Departamentit të Shtetit janë gjithë të shkruara këto. Janë dokumenta, materiale të shkruara në raportet e Shtetit Bashkuar të Amerikës për Shqipërinë në vit mbas viti. Çdo shqiptar mund të futet të googullojë, mund t'i gjejë, sepse janë lehtësisht aksesueshme. Cila është mbështetja ndërkombëtare? Kjo është mbështetja ndërkombëtare. Kjo është mbështetja e Shtetit Bashkuar të Amerikës, kur të përcakton që jemi vendi më i korruptuar në botë, kur të përcakton që Shqipëria është pyer në dispeçeri e krimit organizuar dhe trafikut ndërkombëtar të drogës, kur të deklaron se janë interceptuar lidhje me organizata terroriste në pastrim parash dhe në trafik ndërkombëtar droge, heroine drejt Evropës. Çfarë presin të na thonë më shumë ndërkombëtarët? Sigurisht ka një konjunkturë për të mbajtur në marrëdhënie diplomatike, ka vizita bilaterale që nuk janë shenjë mbështetje, është shenjë normalitetit marrëdhënie diplomatike. Por shqiptarët duhet të kuptojnë, opinioni publik duhet të kuptojë ku është realisht qëndrimi. Nëse ka patur deklarata apo jo, kjo është çështje e interpretimeve. Referohuni dokumentave të shkruara, të cilat janë në mënyrë katastrofale, jo për shkak të mbështetjes që i japin opozitës, por për shkak sepse janë mbështetur mbi një realitet në Shqipëri, janë katastrofale në çfarë i referohen Shqipërisë. Dhe janë absolutisht jo më shumë dhe jo më pak ato çfarë Partia Demokratike opozita ka deklaruar, akuzon dhe zhvillon betejë çdo ditë. Kështu që duhet të bëjmë një qartësim kur flasim për faktorin ndërkombëtar. Patjetër, diplomat që bën një intervist misore, japin një rëthash, një tonalitet, më shumë më pak, ka, kjo është hapsire punës diplomatike, këto ju a thot një diplomat, pa tjetër ka një gam, ka një hapsir, kjo duhet kuptuar, mirë kuptuar, kjo nuk bën absolutisht kjo në asiloj kjo që kuptimi, ama kjo duhet kuptuar që përdoret në mënyrë dasakejtse, jo profesionale, jo etike, nga gjithë anturajji propagandistike i Iranit, cili duhet të thënë në këtë drejtim, ka patur disa suksese relative. Fakti që ekziston kjo mentalitet që e mbështesin ndërkombëtar, cilin ndërkombëtar mbështesin? Cilin ndërkombëtar të mbështesë kur raporti i Departamentit të Shtetit të nxjerr vend dispeçeri të trafikut ndërkombëtar të drogës? Si mund të dëgjojmë më zë këto deklarata? Duke qenë se janë edhe më mirë, janë të shkruara, futuni në faqen e Departamentit të Shtetit dhe i lexoni raportet për Shqipërinë të këtij viti. Janë në katastrofë. Por siç e thashë më parë, ndoshta në Shqipëri jam mësuar që të dëgjojmë me zë një akuzë ose një raport të përmbledhur. Por duke qenë se ambasada amerikane nuk ka ende një ambasador, ardhe një ambasador i ri, do ketë ndryshim në deklaratat, në shpërsimin e tonëve për ruajtjen e lirive themelore të njerëzit në Shqipëri ose për zhvillim të mëtejshëm të marrëdhënieve si me opozitën, ndoshta edhe ndryshim me majorancën. Shikoni, sjellja e një përfaqësia, prania e një ambasadori patjetër është një element shumë i rëndësishëm në artikulimin, po doni në reagimin apo në aktivitetin e një përfaqësie diplomatike. E sidomos kjo kur është Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është absolutisht krye vendi. Unë mendoj që patjetër është për t'u parë, sigurisht një ambasador i ri sjell një qasje të re, sjell një frymë të re, patjetër në instruktimin, edhe në atë kornizën e përcaktuar nga qeveria amerikane, nga shefat, nga drejtuesit e politikës jashtme, qoftë në departamentin, qoftë në shtëpinë e bardhë, por sigurisht unë pres një rol edhe më aktiv, edhe më të zëshëm, do thoja, sepse sigurisht autoriteti i një ambasadori e lejon këtë gjë, të një qasje të re të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të përfaqësive së tyre diplomatike në Tiranë me mbritjen e ambasadores së re. Mungesa e një ambasadore nuk ka lidhje me situatën në Shqipëri, ka lidhje me çështje të besoj, të brendshme të organizimit të raporteve të diplomacisë amerikane, marrëdhëniet me Senatin, stafin diplomatik, por lajmi i mirë është që do të ketë një ambasador dhe unë besoj që patjetër mbritja e një ambasadori do të jetë një hap shumë pozitiv dhe shumë inkurajues për sa na përket për bashkërendimin e aktivitetit të tyre diplomatik, por jo vetëm strikt diplomatik, por si një ndër aktorët
ose si aktori kryesor i cili garanton në një farë mënyrë ka besueshmërinë e shqiptarëve dhe garanton stabilitetin demokratik të Shqipërisë si një vend anëtar i NATO-s dhe një vend partner i jashtëzakonshëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Duke qenë se jemi pothuajse në ardhin e shtatorit, pritet që të ketë zhvillime si nga Partia Demokratike me protesta, me aksionin opozitare, por gjithashtu kemi me datë 13 tetor një dekret president Meta për mbajtjen e zgjedhjeve të pushtetit vendor. Partia Demokratike do marrë pjesë në këto zgjedhje, duke qenë se këto zgjedhje janë edhe pak ditë para raportit të Komisionit Evropian për hapjen ose jo të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Ato ndikojnë data 13 tetor me marrjen e statusit. Partia Demokratike qëndrimin e saj ka përcaktuar jo për shkak të një date apo të një ngjarje, po të doni edhe 30 qershori nuk ishte një synim vetvete Partisë Demokratike. 30 qershori ndodhi për rastësi një stacion. Pra, për Partinë Demokratike 30 qershori nuk ishte destinacioni, ishte stacioni. Destinacioni i Partisë Demokratike, opozitës dhe betejës son është garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Faktet janë tashmë të provuara se zgjedhjet lira të ndryshme, pa u ndëshkuar, krijuesit, hartuesit dhe ekzekutuesit e këtij projekti politik mafios të blerjes votave, të provuar në dosjet që folëm më sipër, nuk mund të ketë zgjedhjet lira të ndryshme. Kështu që 13 tetori patjetër ishte një datë që u përcaktua nga Presidenti i Republikës, që një përpjekje e respektueshme e presidentit për të qetësuar palët, për të dhënë mundësinë e reflektimit palëve, respekt për këtë, por një datë më shumë apo pak në të njëjtat kushte është në gjykimin tim është absolutisht e pamundur të kemi zhvillim të ri, ndërsa si të kushtet janë të njëjtat. Partia Demokratike ka shpallur si kriter ndëshkimin e autorëve të krizës politike në vend, të projektit politik të blerjes dhe vjedhjes së votave, që është Edi Rama dhe shpura që e rrethon. Pa ndryshuar ky kusht, është e kohë të tentojmë data të ndryshme, 13 tetor apo më vonë më pak, sepse praktikisht do të jemi në të njëjtat kushte dhe duke u futur në debate datash, në një farë mënyre nuk duam që të shmanget ajo e cilë është fokusi kryesor. Fokusi kryesor për çdo shqiptar, për çdo demokrat, leninist, por edhe socialist është që një ditë në Shqipëri të kemi zgjedhje të lira të ndershme pa banditët, grupet kriminale dhe mafinë që blen votat. Kjo i shërben opozitës sot, kjo i shërben Partisë Socialiste nesër dhe gjithë atyre njerëzve që duan të zhvillojnë dhe të angazhohen në politikë në mënyrë të ndershme, duke u bazuar në bindjet, në idetë, në performancën e tyre dhe jo duke u bazuar në lidhjet me krimin organizuar, me grupet e trafikut të drogës. Kjo është betejë, ky është misioni i Partisë Demokratike. Ana është dashur sakrifikojmë për këtë gjë shumë, patjetër është dashur sakrifikojmë. Janë sakrifikuar mandatet parlamentare, janë sakrifikuar karriget e drejtuesve bashkive, mund na duhen edhe sakrifica të tjera. Njerëzit kanë ardhur, kanë protestuar në Tiranë, kanë sakrifikuar në mënyrë fizike, duke gëlltitur me 10-ra, me 100-ra herë gaz helmuz, duke ndëruar dhunën e policisë. Të gjitha këto janë sakrifica që PD-ja bën. Nuk e di çfarë kemi përpara. Por çfarë di është se jemi të gatshëm të përballojmë gjitha këto sakrifica për t'i dhënë fund fundit për të realizuar këtë mision. Zgjedhje të lira të ndershme një herë e mirë në këtë vend. Sepse çdo me sa duket mbas 30 viteve, 29 viteve pluralizëm mund të reflektojnë në këtë pikë. Nëse ka një vatër infeksioni që çon në mos zhvillim vendin, që çon në degradim shoqërinë, që çon në varfërim shoqërinë, është janë pushtetet që instalohen mbi zgjedhje të pandershme, mbi zgjedhje të blera dhe të korruptuara. Mu besoj që ne kemi identifikuar vatrën e të keqes në këtë vend, nuk është një betejë që përket vetëm një opozite, përket çdo shqiptari, kështu që pa shëruar këtë vatër, Shqipëri të nesër me të mirë, të jetueshme për fëmijët tanë nuk mund të ketë. Dhe unë besoj që ky është një mision fisnik, Partia Demokratike është totalisht angazhuar ta ndjek, pavarësisht sakrificave që duhet që ka përballuar ose që të mundi duhet të përballojë në të ardhmen. Po sa i përket integrimit në Bashkimin Evropian marrjes së statusit, a do ndikojnë? Unë mendoj që marrjen e statusit nuk e ndikon absolutisht asgjë tjetër, përveç se ndërgjegjësimi i thellë, i dokumentuar, i provuar, faktet e njëpasnjëshme, të implikimit të rënd të kësaj qeverie me krimin e organizuar. Në çdo raport në ndërkombëtar folën për Shtetet Bashkuara, por dhe vendeve partnere evropiane, Gjermani, Hollandë, Itali, Francë, kudoni, absolutisht është evidente kjo ndërthurje e fatale e Shqipërisë të krimit organizuar me pushtetin politik. Pa patur bindjen çdo vend evropian që kjo lidhje
e krimit të organizuar me politikën është në prerë, nuk do të hapen dyert e integrimit evropian për shqiptarët. Se çfarë bëri parlamenti holandez është vetëm një fakt, se çfarë thonë çdo ditë mediat franceze është vetëm një fakt, ato gjermane po ashtu, se çfarë se si e shikon Shqipërinë media italiane, që është refleksioni i opinionit publik atje, janë tashmë të qarta, si mundet të hapi dyert Evropa me këto standarde. Një nuk e di nëse kemi kohë, po një fjalë të fundit. A shikoni çfarë po ndodh në Itali në fqinje? Kryeministri italian ka dhënë dorëheqjen dhe Italia po shkon mbas në zgjedhje parakoshme, vetëm për shkak të debatit. Vetëm për shkak të debatit me një ministër të zënë kryeministrit. Debatë, ka qenë vetëm debat si trajtohet kjo apo jo çështje. Do dorëheqim kryeministrin dhe Italia mund të shkojë në zgjedhje parakoshme. Imagjinoni në Shqipëri ku gjysma e qeverisë është e akuzuar, e provuar për implikim në trafik ndërkombëtar droge, në aktivitete kriminale. Shikoni si kputen kryetarët e bashkive, zgjedhja e re, new entry e qeverisë Rama. Dikush trafik droge, dikush burgosur atje apo këtu. Dhe këtu nuk reagon asgjë. Me këtë standard mendoni do hapen dyert e Bashkimit Evropian? Po standardet e Bashkimit Evropian është minimumi një kulture politike, por në thelbi një kulturë, çdo kulturë politike që ndron një moment reflektimi njerëzve që kanë pushtetin, ti bën, zhvillon në rast se percepton, kam opinion publik se është gabuar, njeriu reflekton me veten e vet dhe reflektohet edhe me akte, në një kryeminist reflekton me akte. Si mundet me këtë standard që nuk ka shok në botë? Vetëm në një republikë të humbur afrikane, në ato që e marrin pushtetin me hanxhar. Ku mund të gjesh këtë model? Që ky implikim i stërmadh, kaq i rënd, i akuzuar, i provuar, dhe këtu nuk lëviz njëri. Këtu nuk lëviz njëri. Këtu biles vazhdohet krimi. Mendoni se mund të hapen dyert të Bashkimit Evropian në këtë mënyrë? Absolutisht asnjë iluzion mos keni. Shqipëria do të vazhdojë të izolohet dhe mund të ketë masa të tjera dhe mund të ndëshkuese në rast se ne brenda vetes nuk gjejmë forcën për ta ndryshuar këtë realitet. Masa ndëshkuese të Lloyd. Masa ndëshkuese masa. Shikoni, ajo çfarë u tentua me vendimin e parlamentit holandez për heqjen e drejtës vizave për shqiptarët është një shenjë jo për të neglizhuar. Sigurisht u arrit të shmangej një vendimarrje, por problemi nuk është mbyllur. Të njëjtën problematikë kanë dhe vende të tjera të Bashkimit Evropian. Dhe ku që motivimi i ligjvënësve holandez mbase nesër francez, mbase nesër italian, apo vëndet e tjera, me problemin e Shqipëris. Nuk janë anti-shqiptarë. Kanë qënë ata që kanë mbështetur shqiptarët më shumë se çdo kush tjetër në globë. E kanë mbështetur për NATO, kanë mbështetur për vizat, kanë mbështetur për pavarësinë e Kosovës dhe merat. Nuk janë anti-shqiptarë. Janë të temeruar nga ndërlidhja, nga tentakulat e krimit shqiptar, të cilët sipas agjensive të tyre të informacionit kanë të gjitha lidhje me politikën dhe me qeverinë dhe pushtetin Shqipëri në vendet e tyre. Pikërisht për këtë po duan dhe do duan të dhe do unë shpresoj jo, por nuk e përjashtoj rrezikun e masave të tjera ndëshkuese ka Shqipërisë. Ti mund të shojnë drejt izolimit, mund të shojnë drejt penalizimit të edhe zhvillimeve ekonomike në vend. Ku mund të shkosh mes Evropës me këtë histori? Ku mund të shkosh mes Evropës me një kryetar bashkie trafikant droge? Ku mund shkosh mes Evropës me gjithë elitën e policisë së vendit në ndjekje dhe arratisur për implikim në trafik droge? Ku mund shkosh në Evropë me dy ministra të bëndshëm të akuzuar për trafik droge? Ku mund shkosh? Ku mund shkosh me këtë lahtari që ndodh në vend? Ku mund shkosh me projektet e grabitjes të miliona eurove si e Baldreni, si e Unazi së rëtira me rand? Ku mund shkosh në Evropë? Ku mund shkosh në Evropë me këto operacionet të qarta pastrimit parave në Tiranë? Përmes kullave, gadaçelave, duke shëmbur teatrin, duke u marr tokën qytetarëve të shkëtë me radhë. Ku mund të shkosh në Evropë? Kësh naivitet e tarisht ta mendosh. Rruga në Evropë do shkoj prej pastrimit, prej këtij katarsisit të brendshëm që duhet bërë Shqipëri. Që kemi ne detyrën në radh të parë ta bëjmë si opozitë qytetarët shqiptar, por është një betejë që po nuk e fituam brenda sado mbështetje ndërkombëtare të vi, sado intervista ambasadorësh të ketë, sado deklarata të vinë, nuk e zgjidhen dot. Nuk mund të zgjidhet dot. Mund ta zgjidhin në situata ekstreme. Por nuk mund zgjidhet dot në mënyrë demokratike. Është detyra jon ta zgjidhim. Çdo shqiptar ta harrojë këtë gjë. Është detyra jon. Nuk mund të ketë as Evropë, as mirëqenie, as zhvillim ekonomik pa shpëtuar nga kjo sëmundje. Dhe unë besoj që për të mos u zgjatur, Partia Demokratike, opozita e ka përcaktuar mirë sëmundjen, ka përcaktuar mirë ilaçin, ka përcaktuar mirë misionin. Kjo është sëmundja e Shqipërisë. Lidhja e mafisë në politikën. Si shërohet kjo me ndërhyrje drastike, politike drastike. Ne jemi një aktor kryesor i kësaj betaje, por nuk jemi të vetmet. Çdo qytetar, pavarësisht bindjeve, duhet të ndihet pjesë e kësaj betaje. Është një mision që e bëjmë dhe për vete, por më gjithë e bëjmë për fëmijët tanë, për të nesërmen. Zoti Çellaku, një falënderoj që ishit në studion e Qyrit TV. Faleminderit doni ju. Ishte kjo pra intervista e ditës me antarën e kryesisë së Partisë Demokratike, gjithashtu edhe me kreun e Departamentit të Marrëdhënieve me Jashtë, zotin Krishnik Çellaku. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mbashmirëpafshim.